Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Jeni live me Odetën. Ditën e sotme në live-in tim unë do hap dritaren për të ftuar një gjyshe, ajo quhet Diana Pura, e cila do kërkojë ndihmë për mbesën e saj 5 vjeçare. Ajo kërkon të marrë kujdestarinë e vajzës dhe t'ia heqi pikërisht vajzës së saj Esmeralda Puro. Por çfarë ka ndodhur mes nënës dhe bijës, ku kjo gjyshe kërkon të marrë kujdestarinë e mbesës, do të jetë pikërisht Diana që do na i rrëfej këtë histori. E dashur Diana, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje ju. E dashur Diana, ti më ke kontaktuar dhe ke një problem që do të ndash, ke një problem që do të denoncosh për sa i përket fëmijëve të vajzës, mos gaboj. Po. Çfarë ka ndodhur? Unë për fëmijët e kërkoj të atit që të sjellë dokumentat në kopsht edhe vaksinimin nuk ma bojnë. Gjuhë nuk di, ajo është në Gjermani. Kam 4 vjet, data 13 tani, mbush 4 vjet që maj vajzën këtu. As lek, as ushqim, as rroba, të tëra rrobat, ushqimet, të tëra më i ka falur një. Por vajza juaj ku ndodhet? Se me sa po kuptoj ka ndodhur divorc. Vajza ime gocën çunin që ka në Tiranë, e kalon ato ka iku prapë aty çuni. Për djali që ishte në Tiranë. Vajza juaj është ndarë me burrin e parë. Po, u nda, po. Sa fëmijë kishin? Dy, një çun, çun dhe një djalë. Dhe tani çfarë ka ndodhur me fëmijët e vegjël? Me fëmijët, me çuni goca dhe çuni e ka marrë ati çuni, e ka iku në Gjermani. Vajzën e mbani ju, mbesën. Vajzën po, kam 4 vjet që po e mbaj vajzën këtu. Por vajza juaj nuk kujdeset për të bijën? Jo, pa, nuk e di as gjykun dhe nuk e di të nga është. Esmeralda i ka braktisur të dy fëmijët? Të dy, po ka dhe një fëmijë tjetër në Tiranë. Po, ka dhe një fëmijë tjetër në Tiranë me partnerin e ri. Po, me ato pe kalon nga të fëmijën e ka braktisur. Ua. Ku e ka braktisur? Po, ka iku. Dhe ku ndodhet sot vajza juaj Esmeralda? Vajza ime ka qenë shtator, 8, shtator, 6, një diçka e tillë. Erdhi u bë një dasmë të kushëri burri këtu. Erdhi në dasmë 2 ditë, edhe iku prapa, ajo i tha, ne rri këtu, të shkonte të punonte, jo, më do ikin në Tiranë, iku në Tiranë, më pastaj, nuk e di. Ti nuk ke kontakte me vajzën tënde? Jo, telefoni, mesazhe, si që çoj mesazhe zanore, mesazhe si shef, po telefoni nuk ka. Sa vjeç është Esmeralda? Esmeralda të shi mbushë 26. Ku e martuat Esmeraldën që solli një dy fëmijë nga martesa e parë? Në Maqedoninë e Veriut. Në çfarë vendi konkretisht të Maqedonisë? E ka Pelipi e ka. A Strumita, më fal, Strumita e ka. Po, por sa vite martesë qëndroi aty Esmeralda? 5 vite. Dhe solli një jetë dy fëmijë, vajzën dhe djalin. Sa vjeç është djali? Djali është 7 vjeç, i vogli. Ndërsa vajza? Vajza 5 mbush muajin tjetër. Por çfarë ndodhi me martesën e parë të Esmeraldës? Pse e la ajo burrin e parë? Ajo la se donte këtë tjetrin që është në Tiranë. E braktisi fëmijët në Qapan edhe ka marrë tjetrin. Pra u dashurua me një person tjetër dhe braktisi burrin dhe fëmijët dhe iku me një person në Tiranë. Po. Por me personin në Tiranë, kur ajo qëndroi dhe solli një dhe një fëmijë të tretë. Po, në rreth, po. Ju kishit kontakte në atë kohë kur ajo bashkëjetoi me këtë personin nga Tirana? Po, kishte burri, po nuk e flisnin. Por ti nuk e ke takuar asnjëherë vajzën nga momenti që është larguar? Jo, atë ku ishte në Tiranë, jo, nuk e kam takuar, në Tiranë s'kam vajtë asnjëherë. Por djalin e fëmijën e tretë e ke takuar, e ke parë? Jo. Por ajo braktisi fëmijën e tretë nga martesa e dytë, ku te burri e la apo në jetimore? Jo, në jetimore, jo, s'bëhet fjalë në jetimore. Po ku e ka lënë? Djalin e ka i ati që rri në Tiranë. Ti ke kontakte me nipin tënd aty, flet? Po, kam, po, se shikoj djalin që ka 3 vjeç që mbush tash i ngushtë. Por çfarë të thot ai për Esmeraldën? Domethënë si kishte ikur dhe nga partneri? Ai do të quhet Esmeralda iku se kishte tjetër person. person. Po si tani, a, ajo la burrin e parë për një tjetër, la të dytin për një tjetër? Po. Po mirë, ti si nënë. Si, si, si më për me divi ti, unë nuk e di si shta ai, s'e di. Por ishte ai që e kishte lënë vajzën tuaj apo kishte ikur vetes? E la kjo. E la kjo. Kjo është e tmerrshme. Nuk e di. Por ti si nënë. Që më tha? Ti si nënë nuk ke folur me Esmeraldën? Ka folur, po nuk ashtu. Nuk nuk e ite me detaje si që ishte, ke ke parasysh? Nuk më shpeshe si shumë, që jo këshu, po këshu, lash po këtë, lash po njatër, jo. Ishte e pamundur. Por ajo kur erdhi shtatorin e vitit kaluar për atë dasmën aty në në Pogradec, po. nuk fole me vajzën që edhe kjo jetë nuk bëhet kështu, martohu me një burrë, bëj fëmijë, braktisi, ik, martohu me tjetrin, bëj fëmijë, ik. E flisje, jo nuk ma të virë gjanë burrë. E di unë, e është jeta ime, e di unë çfarë bëj. Fëmijë, fëmijët nuk i dua, nuk i bëj. Si, thoshte nuk i dua fëmijët? Po. Edhe ku ka ardhur, më fale, ku ka ardhur tash në shtator vitin e kaluar, vajzë e vogël që të pe, erdhi nga vajti e përqafoi, kështu i tha, të më le atje në qafanë mua ti dhe ike me, me makinë. Kjo. Po erdhi shtator, të më. Dhe çfarë i tha Esmeralda të bijës? E tha, jo, nuk të ka lënë mami, tha mami të do shumë. Nuk ka, nuk e Po, problemi është këtu, vetëm kujdestarinë e vajzës, dua se në kopësht, edhe si vjen kopësht, është dhe për në klasë të parë, jo, vaksinat nuk t'ja bojnë dot, se do të ta marrun kujdestari dhe në kishë, Është kisha një orë larg prej nesh, në fshatit që jam unë, edhe nuk të jap gjëra kështu të ndihmë ushqimore. E qartë. Nuk më jap se do të të marrësh kujdestarinë e vajzës. Por pse nuk je drejtuar gjykatës, duke ditur që babai e ka braktisur, nëna e ka braktisur, pse nuk ke bërë një denoncim e dashur Diana? Denoncim nuk kam bërë, po vajta te kryetari i bashkisë në Pogradec, Që në tetor dhe as përgjigje nuk kam marrë, nuk më ndihmon njeri. Nuk të ndihmon përse? Pse nuk je drejtuar gjykatës duke ditur që po e mban ti mbesën ta marrësh ti kujdestarinë dhe gjithë ndihmat që... Në gjykatë nuk kam vajtur se, sepse le, lekët 42.000 lekë asistencë marr, kunati që i trajtueshe me ke, dhe ja kam pe fare. Por ndërkohë ndërkohë që Esmeralda ka ikur, ti e di ku jeton vajza jote sot? Po, një një fshatar jonë për për këtu për fshati, kishte parë Pogradec, të pre, të premte jo këtë të premte që kaloi premten e parë. E kishin parë Pogradec aty i bie një të tjerë me shirma, dha nuk e di. Nuk e di. I bie burri telefonin nuk e nuk e ngrej telefonin. Si i bini të tjerët me shqelma? I bie një, i bie persona të tjerë me shqelma në Pogradec, nuk e di. Situata qenka akoma më dramatike. Pra, Esmeralda mund të ketë ndonjë problem me shëndetin e saj mendor tani, ana psikologjike e saj dhe mund të ketë përfunduar në situatë rruge. E ke bërë një denoncim në polici që vajza... Polici, polici ka vajtur, që ka aty vetëm polici ka vajtur. Por bashkëshorti juaj ka dalë për ta kërkuar në Pogradec, ndoshta ndoshta është në rrugë. Jo, jo, ai është i sëmurë. Është afërma, nuk nuk vetë dote. Asnjë punë këtu në fshat nuk të bën dot. Edhe një, edhe një bidon me ujë s'un të mbaj dot. Por ti derën e ke të hapur për vajzën. Po, pa jo të vijë më jo dhe, të vijë këtu, pa jo dhe fëmijë nuk e trajton mirë. A kupton? E merr fëmijën këtu e drejt e nxjerr krahata, nuk, nuk e merr si nënë, vetëm i ta përqafoja, ta, ta pushtoja, si të thamë unë tjetër, të ajo të vijë këtu e më ikën prapë, se. Dhe tre ditë re dhe ikën gjendë. Por kur ajo vjen në shtëpi, ti e ke kuptuar si nënë situatën e saj të rënduar? Ajo, Edhe edhe i kanë të një për tjetër telefonin, dy telefona rri të ditën në telefon, vjen në 5 në mëngjes dhe në orën 2 drekës, dhe asnjë punë nuk ka në shtëpi më. Si ti e ke përzënë nga shtëpia vajzën? Edhe edhe e kam përzënë. I ati jo, i ati kur ka marrë telefonin që kam thënë Mjani se nuk di shqip, nuk di shqip ai. Po, se- Edhe unë di turqishtën, Maqedonisht flet ai. Maqedonisht. Po, edhe i kam dhënë Mjani para ilaçe. Ilaçe vizitova këtë rast 45.000 lekë i mua ilaçe. E me leka bo të pyesish edhe me administratori që është e rrethit tonë, e kam thënë më ndihmo për vajzën se gjynah të fëmijë i braktisur, do të marrësh kujdestarinë e vajzës. Po ku ta gjej kujdestarinë tash të marrë të më këto gjëra që ta ndihmoj vajzën mos u mura mos bëhet. E dashur Diana, Po të që me nuk të ndihmoj. Unë do bëj të pamundur për të ndihmuar që ti të marrësh kujdestarinë e mbesës tënde 5 vjeçare, por në këtë histori mua më dhimbset edhe Esmeralda. Ti më the pak Po më nuk di të punëtoj se mirë e keqe nuk unë e kam. Është vajza juaj. Po, e madhe, po Esmeralda. Ndoshta ajo ka bërë shumë gabime në jetë dhe i ka përjetuar këto gabime dhe sot ka një ngarkesë shumë të madhe psikologjike. E ka shumë këtu. Ka përfunduar në rrugë, ti e ke dëbuar nga shtëpia, por ke bërë gabim. Ti duhet të kërkoje ndihmë për vajzën. E ka, e, e, ashtu mund të më ka vajtë mu këtu. Kishte për në shtator. Para, edhe para vitit të ri, të këtij viti ka ikur. Vitin e kaluar dhe para vitit të ri. Po, Që këtu kishte leka me vete, këtë si ra gocës banane, dy banane, bleve dhe një molto, të si ra leka kishte në portofol, aty në çantës, të si bleve një çokoladë, ti mi të mua 50.000, 60.000 nanon, dhe fëmijë si shin të më bë, Po mirë. Ti si nën, nuk e pyete ku i ke gjetur këto para, a punon, ku fle, ku ha, ku pi, ku rri. Unë e thosha, ai, dhe unë e thosha, po nuk marrë të vesh, ajo është tu. Ka kaluar nga depresioni. Por në ato 3 ditë që qëndroi vajza jote në shtëpi, çfarë të tha? A me mua nuk fliste fare. Pse me ty i ka ndërprerë komunikimin? Jo, jo, me mua jo, nuk fliste fare, fare vetëm me t'jatin. E ba, jati veni të bukë, e ngrinte për robeve, i thoshte a bukë, ato kafe të bëj, ato qumë, se kam edhe lopën, ato qumësht, Por pse ato kështu, nuk i- ato jashtu, nuk duan, nuk duan vetë shtrin, vetë shtrin, duan. Pra, Ato as fëmijë, as e në ta si gjë. por kur iku, Asgjë. jo. po kur iku tha ku do shkonte? I tha, ku do vesh do i kem punën te peshpa, nuk e di, këto fast food që bëhen në Tiranë, në Kamës. E dashur Diana, e kuptoj qartë situatën me Esmeraldën dhe është një fatkeqësi kjo që ka ndodhur me vajzën tënde, sido që ti je, ti e ke përzënë nga shtëpia, por shpirti të dhëmb, se është vajza jote. Pa di, do, po e mirë si na, e mirë keqe. Por gjithë problemi është me vajzën e Esmeraldës, që Po, ti me vajzën. ti po e rrit ke 4 vite, e ke marrë një vjeç kur ajo e braktisi Një vit e gjysmë. dhe po e rrit dhe kërkon kujdestarin. Por vajza me vllajin flet, me vllajin e saj që jeton me babain? Po, flet, po, me Ismaili flet, po nuk e do kjo. Por pse nuk e do vllajin? Nuk e do kjo se i thotë, i thotë e tia, i thotë e tia ati të më lejë ati në qafanë, se kjo e vogël, shqip di më shumë. Të më lejë qafanë me mamin atje, thoshte. Pra vajzës i ka ngelur në mendje që dy prindrit i lanë Po, në atë po. pikë doganore dhe i Ja të braktisën. Ta pyesi që do të. A nuk ka për sa ashtu, sa mirë nuk ka për më dita falë Zoti, o, Zot shyqyr ka mirë, shyqyr. Por çfarë thot vajza për nënën dhe babain? I kërkon? Ajo thotë nuk e dua mami, nuk e dua babi, tha më duhe mami shpirt, se është o gjuna. Ma e ke mami shpirt. Mina në rrëti të dua, të dua më shumë, thotë. Se ti po A, e po rrit. ta të raste dhe pyete, si të thotë. Jo, vajza është e vogël dhe nuk do ta pyes, por të besoj ty e E dashur di. Diana. Të besoj ty dhe I je tha, i tha mu, mo, i tha mu na le ikin me babi, vi babi të të marrë, ju thonë të rri këtu, nuk ikin me babi, nas me babin, nas me mamin. Por babai nuk ka ardhur asnjëherë ta takoj të bijën? Jo, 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 ka të ditë, ja. E të tmerrshme. Por vajza jote është ndarë ligjërisht me burrin në Maqedoninë e Nuk Veriut? ka celibrime, bashkëtojnë. A, bashkëtonin ata. Ndërkohë Po, që dhe me këtë të Tiranën bashkëtojnë të dy. Ndërkohë që fëmijët në ngarkim i ka Esmeralda. Po, Esmeralda, ai shoh që kjo nuk e di kush i ka, po. Jo, nëse ata nuk kanë bërë një martesë të rregullt, fëmijët janë regjistruar automatikisht në trungun e Esmeraldës, në trungun tuaj. Jo, jo, nuk e kam dalë. Esmeralda, se Esmeralda është vetë. Po, në trungun e saj. Do të bëj diçka tjetër. Go çuni që ka në Tiranë, me martesën e dytë. Ta shikojmë në sistem, a del fëmija adoptuar. Nuk ka, nuk ka bërë asnjë gabim asnjë gjë. Është sërish te trungu i Esmeraldës. E qartë, e kuptoj. E, po, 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 del fëmija adoptuar që s'ka as nënë as babë. Pse, e, nuk i ka dhënë atësinë ai? Jo, e, se ja kërkoj firmën kjo, ai Mandi Esmeralda, po nuk e firmë që ta hedhi me, me trungun e tij. E ka Esmeralda kujdestari Po pra, e dashur Diana, më lejo të shpjegoj. Duke ditur që vajza juaj ka patur dy marrëdhënie me Po. ë një një bashkëjetesë në Maqedoninë e Veriut ku ka sjellë në jetë dy fëmijë, djali 7 Po. vjeç dhe vajzën 5 vjeç, fëmijët janë regjistruar automatikisht te trungu i Esmeraldës, aty në Pogradec ku ajo ka gjendje civile. Edhe marrëdhënien e dytë që ka patur në Tiranë dhe ka sjellë në jetë një djalë që ka 3 vjeç, edhe ai fëmijë i tretë është regjistruar në trungun e Esmeraldës dhe ajo është nëna e tre fëmijëve. Por ndërkohë ajo ka kujdestarinë e të tre fëmijëve, por ajo nuk po rrit asnjë fëmijë. Jo, asnjë, jo. Sepse djalin nga bashkëjetesa e parë po e rrit babai, vajzën po e rrit ti, ndërsa djalin nga marrëdhënia e dytë po e rrit vetë babai. Po. Ndërkohë, ti kërkon të marrësh kujdestarinë e vajzës dhe të kujdesesh për të. Po. Po për të marrë të kujdestari, duhet t'i hequr kujdestaria Esmeraldës fillimisht dhe ti duhet të bësh një denoncim që ajo i ka braktisur fëmijët dhe t'i drejtohesh gjykatës që këtë kujdestari pikërisht ta marrësh ti. Në, nuk, nuk vete në gjykatë, nuk kam me çfarë vete. Por gjithsesi unë do të ndihmoj, po këtë procedurë ti duhet ta bësh. Nëse ti do marrësh kujdestarinë e vajzës 5 vjeç, duhet ta marrësh nga gjykata ligjërisht, sepse përndryshe nuk jepet kujdestaria, nuk ta jap unë kujdestarinë. E di. Nuk ta jep askush kujdestarinë, është gjykata ajo që ja heq nënës dhe ta vendos ty kujdestarinë. Dhe në momentin që ti do kesh kujdestarinë e vajzës, patjetër që do kesh edhe të mira materiale, le të themi ndihma për rritjen e asaj vajze 5 vjeç. Po. E dashur Diana, ë, nëse Esmeralda do na ndiqte, do doje që t'i jepje një mesazh ditën e sotme? Esmeralda do t'i jep një mesazh unë ë, për, për arsye të kthehet në shtëpi, të kujdeset ta marrë vajzën me të mirë. Ajo të them të është e drejta, të them unë, edhe me fëmijën nuk flinte, nuk e mirrte ta lartës çdo të dielë që të honë ku kujde ikte po në kopër, bukën gati nuk ja bonte, pavarësisht do ta marr edhe një herë, me Esmeraldën në shtëpi ku jam këtu, pa ajo prap do bëj gabim dhe iki prap. Por në Do moment iki prap. Në momentin që ti do ta marrësh Esmeraldën, unë të këshilloj ta çosh tek mjeku psikiatër, sa e ka nevojë për mjek. Nëse është e vërtetë që ajo në Pogradec është parë nga fqinji që e gjuanin personat e tjerë, është në situatë rruge, ti duhet ta ndihmosh vajzën tënde, nëse nuk e ndihmon ti, kush do e ndihmoj? E dëgjuam historinë e kësaj gjyshe e cila tregoi historinë e të bijës, 26 vjeçares Esmeralda, e cila kishte braktisur bashkëshortin e saj me dy fëmijë, kishte nisur një marrëdhënie në kryeqytet, kishte bërë një tjetër fëmijë dhe të tre fëmijët, si dy djem dhe vajzën, i kishte braktisur. Kjo nënë me një zemër të plagosur e kishte dëbuar të bijën nga shtëpia, por sot kërkon që ajo të rikthehet dhe të kujdeset për të. Ajo tregoi momente të trishta nga Esmeralda Pura, ku fqinjët i kanë treguar se ajo në Pogradec është në situatë rruge dhe shumë persona e godasin, e gjuajnë dhe ndoshta e keqtrajtojnë dhe e shfrytëzojnë këtë 26 vjeçare. Por pranë Dianës është edhe bashkëshorti i saj Beni, i cili ka probleme të shëndetit të tij, është operuar dhe kërkon që ditën e sotme të jetë këtu në live me Odetën, padyshim dhe ai ka disa fjalë për të thënë për vajzën e tij të vetme. Beni, përshëndetje. Përshëndetje. Ju jeni babai i Esmeraldës. Po. Por çfarë ka çfarë ka ndodhur kështu me vajzën tuaj? Po ajo ka iku disa herë nga shtëpia dhe unë në si babai i saj e pranoj të kthehet në shtëpi. Ka bërë ca mesazhe të zanore të vogla se u s'di të shkruaj se shkollë e vjetër në atë kohë. Edhe nuk kthej përgjigje. I lutem të vi në shtëpi te fëmija e saj. Unë nuk e kam përzënë, vetëm gruaja nuk e ka pranuar në shtëpi. Nusja ime. E qartë, nëna Diana. E, unë si babe ja kam shkelur të gjitha, ja kam bërë hallall bukë, ujë, fëmijërinë e saj, shkollën që ka ndjekur në kohë, e të vinë se i kam thënë jam i sëmurë, vuaj shumë, në tension, sa maku të operua me petë nga doktorët, kirurgët, ajo nuk ka kthyer përgjigje. Unë dua që të vinë në shtëpi, te mia, s'besoj të iki, se një vit të braktisur, më vjen keq se kam rritur vetë si këtë vogël këtu. Se një atë vajzë të vetme kam. Kështu. Për gjuhën e huaj, ne nuk dim turqisht të shkretën e kohës parë komunizmit. Të punëtoj gjendje civile më tha dhe të vjeri tre kartë dokumenta jatë, një deklaratë noterie, certifikat lindje tha dhe të librezë vaksinës. Vaksinimit që të vaksinohet këtu në Shqipëri. Gjithsesi, i dashur Beni, Po e veprime tu. i dashur Beni, ju do ma jepni numrin e kontaktit të ish dhëndrit tuaj në Maqedoninë e Veriut për t'ia sqaruar dhe unë që ai disa dokumenta që i duhen vajzës duhet t'i dërgojë, përderisa ai nuk kujdeset për vajzën, ua ka lënë juve, të paktën t'u sjelli dokumentat që ju ta çoni në kopësht, të vejë në shkollë, të, të shkojë në tek mjeku, të bëjë vaksinat, kështu që këtë gjë do të ndihmoj unë. Por dua të të pyes edhe për Esmeraldën, kur ajo erdhi për herë të fundit në shtëpi, shtatorin e vitit të kaluar, si ishte gjendja e saj, çfarë të tregoi? Se di... Ajo mirë që këtu bën me një një pronar me ku njoni varfër ata të Tiranës anë. Ajo tha, ne që kohë tha nuk e bën të punën mirë, tha e la tha dhe shkoi në një punë tjetër, ata e trajtuan keq e rranë. Si e rranë? Tregonte ai historinë, po u se pasë që e godisi fëmijën tim në Tiranë. I dashur Beni, por ndërkohë ti me vajzën të tregoi pse ishte ndarë me burrin e dytë? Po s'më tha, për këtë di unë të Tiranë, se komunikoj me këtë Tiranë që ka lënë këtë djalin e vogël e ruajnë atë, e shikojnë ata atje, prindit e tij, e shikon vetë ai i Tiranës aty. Por dhë, ish dhën... Këtë kam problem unë, ba, atë e kujdeset vetë ai atje. Por e qartë, por problemi është dhe Esmeralda që është në situatë rruge tani. Por ish dhëndri i dytë, çfarë të tha për Esmeraldën? Se iku tha, sër, tha, e mori bëri mesazh të vogël aty, tha, Alda është aty, ne thamë s'është. Ku di unë? Shushu ato letrat, i kam e zor se di gjuhën e huaj të turqisht, turqeli. Por gjithsesi, për të marrë kujdestarinë janë shumë procedura që Diana kërkon të jetë gjyshja ajo që të marrë kujdestarinë e vajzës 5 vjeçare. Por ju keni bërë një denoncim për Esmeraldën që është larguar nga shtëpia dhe mund të jetë në situatë rruge? Unë s'kam shkuar drejt aty, të them si motër, unë nuk kam shkuar se kam qenë i sëmurë, s'kam jam ankuar në policinë e rajon, komisariat, nuk kam shkuar dot. Kam qenë i sëmurë me barna ilaçe dhe kështu. Të shkuara, të shkuara. Pritet mua më dhem stomaku. E ca probleme, e tensioni i lartë, 17 10, 18 9, me barna të shtrenjta. Të shkuara, të shkuara, Beni, të uroj jetë dhe shëndet, por... Unë duhet të vij në shtëpi. Dhe të maj ajo e fëmijën e saj e ka prap dhe ai babin e saj e ka atje baban e vet vllan e madh ajo e ka aty le vi ta shikoj sa e doj le vetë marri një pa nja pesë leka sa për të paguar ato ilaçet barnat që i blen në qytet farmacisht. Por vajza 5 vjeçare çfarë thotë mbesa? Besoj që të do shumë se ju e keni rritur. Po ne i bëjmë hallall asaj dhe asaj sa më dhe kësaj se neve e kemi tonën na dhimbet se nuk duhet ta lëmë ashtu ta ndajmë veç nga fëmijët e tjerë shoqet e saj kopshtit atje o gjyshi që të dhe barku ta pusu barku sikur lirohem një të E uf. Mirë, ti duhet të bëhesh i fortë. Beni, duhet të bëhesh i fortë dhe nuk dua të qash ditën e sotme. A, më i motër, po, Beni, ti të bëj unë, më aq më vjen keq që prin di ajo mama të fëmijët e tjerë i kanë, kjo mama s'e ka. Po mirë, mendoj që u ka juve, ka Dianën, gjyshen, të ka ty, Beni, nuk është vetëm. Kështu që mendo dhe këtë gjë. E dëgjuan këtë baba? të plagosur, të lënduar, i cili u prek kur foli për të bijën dhe i bëri thirrje që ajo të rikthehet në shtëpi, të bashkohet me vajzën dhe të kujdeset për të bijën, pasi nga martesa e parë e theksoj dhe një herë Esmeralda djalin nga martesa e parë kujdeset bashkëshorti i saj në Maqedoninë e Veriut, ndërsa vajza 5 vjeçare e ka lënë tek nëna dhe babai dhe është larguar, ndërsa djali më të vogël që e ka 3 vjeç, nga marrëdhënia e dytë që ka patur në kryeqytet me një djalë të ri, është ky i fundit që kujdeset dhe kjo nënë nuk dihet se ku ndodhet, ku jeton dhe kush e strehon dhe gjithë frika më e madhe e dy prindërve është Esmeralda dhe pse këmbgulin që të marrin dhe kujdestarinë e vajzës së saj pasi ajo nuk është në gjendje qoftë të mirë fizike dhe mendore të kujdeset për të bijën. Ndërkohë që të dy prindit e Esmeraldës, si Diana dhe Beni, më kanë dhënë numrin e telefonit të saj, ajo nuk u përgjigjet prindërve dhe unë do tentoj që ditën e sotme në këtë live ta telefonoj Esmeraldën dhe menjëherë do i bie numrit. Alo, përshëndetje. Urdhëro, kush jeni ju? Me Esmeraldën flas. Çfarë ka ndodhur? Esmeralda si je? Çfarë ka ndodhur thash? Jo, nuk ka ndodhur asgjë. Unë jam Odeta dhe nëna juaj më telefonoi dhe më tha që je larguar nga shtëpia dhe ajo kërkon që ti të rikthehesh. Unë jam mirë dhe pranë familjes jam. Po ti nuk ndodhesh në familje, se unë sapo fola me nënën dhe babain tuaj. Unë jam 26 vjeç e di vetë në jetën time e di vetë. Jo, e qartë, e di vetë jetën tënde, por unë të mora për të ndihmuar. Okej, do të çoj në të polici po të them. I kam hallet e mia, prandaj jam larguar. Kaq. Po mirë, e ke kuptuar ti që ke braktisur disa fëmijë? E di unë shumë mirë, hajt tani mos më bëni mua. E në fakt Esmeralda e mbylli telefonin, nuk donte që të fliste, u duk qartë nga ky komunikim i shkurtër reagimi i saj, ndoshta ngarkesa e rëndë psikologjike, situata në të cilën ndodhet, mund të ketë nevojë për ndihmë, pikërisht Esmeralda Pura, 26 vjeçarja, e cila është nëna e tre fëmijëve dhe fatkeqësisht i ka braktisur të tre fëmijët, të dy prindërit e saj, si Beni edhe Diana, kërkuan ndihmë për vajzën e tyre, por ajo tregoi që jam në familje, ndërkohë që unë sapo kisha folur me nënën dhe babain. Unë uroj dhe shpresoj që të bëhet më e mira për këtë 26 vjeçare që nëse vërtet ka probleme të shëndetit mendor, duhen marrë masa për të ndihmuar, nuk është për të paragjykuar kjo histori, por është një fatkeqësi e madhe për një nënë dhe një baba që kujdesen për mbesën e tyre të vogël dhe mbi të gjitha vajzën ju ka ikur nga shtëpia. Mirë, ne do vazhdojmë të qëndrojmë sërish bashkë live, pasi një tjetër nënë do që të futet këtu në live me Odetën. Ajo quhet Sheftelie Toraj, është nga Berati edhe ajo është nëna e tre fëmijëve, e cila fatkeqësisht të tre fëmijët i ka sjellë nga martesa e parë, bashkëshorti i ka vdekur dhe vendosi të vazhdonte jetën të njihte një tjetër partner, por ky i fundit pas një viti njohje ushtroi dhunë fizike. Do të jetë pikërisht kjo zonjë që do e denoncojë këtu, kështu që hap dritaren dhe e ftoj. Sheftelie, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje, unë jam nga Galina. E Beratit, mos gaboj. Po. Uh, unë i kam lexuar mesazhet e tua dhe ju jeni një grua e dhunuar. Po. Jeni dhunuar nga bashkëshorti? Po. Por çfarë ka ndodhur? Ishte vitin t'jati, hajnëm drekën të ta bashkë ishim në 20 veta. Hajnëm ta drekën, e unë në këta buka, dha, tha shuna. Iku ma ta në kuzhina, i ke njerëz, dha, dha, tha unë sa ha. Ai më të ardhur sa të vjetë që çupën e gjumë të veja punët. Ai më të ardhur ma futi me dru n'kokë, që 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 më largoi ajo nuse xhaxhait. Sa vite martesë ke ti? Kisha një vit martesë. Më fal që të pyes, sa vjeç je e dashur? Unë 39. Mund të të pyes si je njohur ti me bashkëshortin tënd? Ata kunati i motrës. Si ka qenë marrëdhënia jote me burrin? Mirë ka qenë, punonim, nxitonim, mirë ka qenë. Por kur nisi dhuna tek ty? Po bënte një javë, më mbyste, më bënte. Në këto vitet e martesës që solle në jetë fëmijët të ka dhunuar? Jo, jo, me këte s'kam unë, një vit ndele me këte. A, ky është burri i dytë? E. E po më shpjego të lutem, me martesën e parë, kur je qenë 20 vjeç, që je martuar, ke sjellë në jetë tre fëmijë. Po. Pse u ndave me burrin e parë? Ai pinte. Oh. Por ti u ktheve te prindrit e tu me tre fëmijët. Me me të prind ktheva, që të beja? Por babai kujdeset për fëmijët e tij? Jo. Edhe çupë e madhe e kam martuar ati, atje në e kam martuar çupën, në ka dy fëmijë. Por dy fëmijët e tjerë sa vjeç janë? Një është viti i parë në gjimnaz, një është në kopsht. Por sa vite ke ti që je ndarë nga burri i parë? Po vetë 4 vjet. 4 vite. Por fëmijët e kërkojnë babain? A do të thotë mos ma zënë gosh fare. Unë ka, unë kam ndihmuar për fëmijët. Pra ai nuk ka dhënë asnjë lloj kontributi për fëmijët. Fare, ja, unë i kam rritur me prindit dhe me vë. Për ja, për të, për të di që flasim. Por pas divorcit me burrin e parë, ti vendose të, të rimartoheshe. Po. Si e njohe burrin e dytë? Edhe ai burri çupës. Dhëndri jot. Po. Dhe sa vite jetuat bashkë? Jetuam një vit. E kështu fillon të bate, pastaj më në më, më shti këtu te shpalla. Por pse të dhunoi ty ai? O, unë tha pse e ja kaj, që pse së hati thash unë ai, unë sa të vjetë i çupë në gjumë, ishe të kot dreke. Por kishte probleme të shëndetit mendor apo ishte njeri normal? Ishte normal, hengi bibi, e doli pjana bibi duan, unë të kaj gjitha që ata, dhe sa, sa thash unë. Po e ke denoncuar ti në polici për dhunën? E denoncova, më ndajti një me 4 muaj në burg. Sheftelie, kur Durimi doli nga burgu, u kthye tek ty? Jo. Po ti ku shkove, pasi ai ra në burg? Jam, jam te babi. Po i vjen me qafë babit. Me të tre fëmijët? E. Por me Durimin ti nuk solle në jetë fëmijë, i ke të tre fëmijët nga martesa e parë. Po. Mua më vjen shumë keq për jetën tënde, që je ndarë nga dy partnerë, njëri është larguar nga kjo jetë, tjetri të ka dhunuar, të ka braktisur, por i dyti ka dalë nga burgu, të ka kontaktuar? Jo. Ti i ke dhënë fund asaj marrëdhënie. Jam në divorc me me 90.000 lekë. Por ai të ka kërkuar që ti të rikthehesh tek ai? Jo. Ke një mesazh për burrin e dytë? Kam një mesazh të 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 më, më ka 500.000 lekë, më moj 500.000 lekë atë, më nxoj robat për jashtë, ajo që be ati, më nxoj robat për jashtë, më, më moj 50.000 lekë. Unë ku t'i gjej këto? Unë jam pa punë. Ama i gjithë për lekë, unë ku t'i gjej? 50.000 lekë apo 500.000 lekë? 500.000 lekë. Kush t'i mori këto lekë? E më nxora robët për jashtë, ma dhe unë i bleva le, me robët i bleva me lekë. Por pse nuk e denoncove në polici? E denoncova, ma janë ata as morën përgjigje asgjë. Dhe kush është mesazhi që do jepje sot për burrin tënd të dytë? Për lekë dhe për, për, për të afrua, po të po të ashtu, po të pranoj, po s'pranoj. Unë pas teje do mundohem që të lidhem me ish burrin tënd, me Durimin, që ai ato para që t'i ka marrë, t'i kthejë mbrapa dhe do mbetemi bashkë në kontakt. Unë po bëjnë atë dita në dita asgjë s'po bëjnë, do vete prapë njëherë në polici në, në të urës, unë do vete të kthej për të përkthej përgjigje pastaj. E qartë, uroj të bëhet më e mira për ty dhe fëmijët e tu, kështu që të përshëndes. Përshëndes, Anja. Mirë të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për um, këtë live. Unë ju falenderoj që qëndruat me mua deri në fund të kësaj video. Uroj dhe shpresoj të bëhet më e mira për Shefteli Toraj, nënën e tre fëmijëve, e cila dukej që ishte goxha e rënduar me gjithë atë jetë të vështirë që kishte bërë dhe kërkonte ndihmë nga institucionet. Lutemi dhe urojmë të bëhet më e mira për të dhe për fëmijët e saj. Ndërkohë nëse dhe ju keni një histori për denoncuar dhe kërkoni që të jeni pjesë këtu në live me Odetën, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni të bëheni pjesë e kanalit tim në YouTube, ku çdo paradite live ora 10 Jam me këto histori. fatkeqësisht të dhimbshme. Mirë, faleminderit dhe takohemi nesër.